Ja, ti të rëshesësh mua, zoti është i madh. Po. Oh. Ske. E dhezë. Dhezë. Dhe hamë më keq. Nështë i gjelda. Edhe tim edhe ne plus. O, zotë sharo me më banë. Me i pak erë, pësë lejo së lejo. Ja, lejo të erë me dhjezë. Si amë bo, gropa do të majtë mu 7 kile, 7 kile syzë. Imaginoj edhe një këtu. O njërës të të qeshë. Bëj i herë për qeshë. O zhë të i keshë, bëj. Bëj i herë për qeshë. Qaj qeshë me të bubuqë e ka. Bëj i herë. I dhaj i gabi dobi të nakët një dhe? Shatë në zekë zekë me qeshë, ma qeshë. Po. O njërë kuja po. Njërë kuja po. Shka trova direkt. O, të bëma të lojmë. Kaj, qërë? Ja, së në ndikë. E ta të regoj ty. Kude i kështë? Mbush një gojnë me ujë. Ku kemi i kështë? Ku të mbushin? Mbush një gojnë me ujë, pas taj, edhe bëni dili gjithë për para dhe njëri duhet ju bëjmë i qeshë. Kështë? Da, di, di. A, po, në TikTok i kom parë të vidjet, po. Do i këtë i në Tiranë, do vi prapë. Se zishtë e kjo? Goza, burri daj, se po, këtë jajmë, ku të tikin. Po iki e hup çmimin. Çfarë do të thon pash zotën Angjela? Jo, ma bën shaka. Si humor, çfarë do të thon Angjela pash zotën Angjela? O bën shaka, më. Bën shaka, bën shaka. Shaka bën se lën ti çmimin. Do të fitoj kë. Ja, bes. Po lufton për. Ja, mos luftoj fare, thjesht kaloj ku. Po ç'a kë? S'po kaloj bukur. Shoqënia ime nuk është kështu. S'po kaloj bukur. Jo, dhe shoqënia ime nuk është kështu. S'po kaloj bukur. Shoqënia ime nuk është kështu Angjela. Jo, mos më bëj më fare ashtu. Shoqënia ime nuk është kështu, jo këtu kemi me qenë. Ja. Deri ku publiku t'ju heqë, jo, jo, po, po, po. Po, po, gënjenë se s'ka ma dalë që a nërvëzosh. Mos bë gafë, mos bë gafë, kesh bë valisë të gafë. A dhe ti, për një kastu. Anive, mos bë gafë. Mos bë gafë. Mos bë gafë. Oke, u si gjerë se ti dhe rrinë. As me pi, as me pjesë, një cigarete, një cigarete. Farë, as me ti përbë shakafri. Ska nevojë, të dorim prej të i fund, të i fund kemi me nejtë këtë bashkë. Oke, iga. Vuj, vuj. Seriozisht e kiti? O, nuk e ka seriozisht. O, Angjelo! Nuk e ka, e... Po nuk... Ja! Shife që ta përnë për inatë se nuk e ka seriozisht. A, qa kemi mi bëti? Nuk e në biminja, mas për rush prasë gjë. A, kjo rushi, a rusha? Nuk e në biminja, as nuk në bërë as njërit më ndja nga neve këtu. Parra, ku kemi grejmi i knaq. Në nga vjen një zëtë pekoz dhe të bëft mirë. Nuk e kemi problem, veç mbi trut e kokës edhe mos bëgav që t'i kësh. O, nuk i, kot, ka bon shaka se nuk do t'i. Që s'bime një buka sa dush. Njo, njo. I imaginohet që kësho kjo rushit. Po, po, t'i përmi bëjnja, ma shumë. As i kvit, as njërë, as i. Shiky. S'bime në jo, s'bime në jo. E ti përqash, e ti përqash, një sekunda jetë, e ti përqash dërnurë në Kimburg. Se kanë ngrënë një dele. E ti për që a ki... Unë jam dënuar bukë se kam vrajë 20 milingona. Ti? Kam bukë me kosë. Kam bukë me kosë. Kam kosë në gjizës. Ky u dënuar në burë nga që nuk rinë të do të pa mua. Po. Që po shëllemo. Je. Vjedhja për Kastilë. A, e da e shpife. Ja, shimën për i natë, vetëm se më gjepa këm tish me kalu. Ti nuk je, dosti. Ti nuk je, dosti. Ja, vërë. Njëve. Ti si je, dosti im që ose... Ti nuk je, dosti im që ose lëkët shpi. Ti nuk je, dosti im që ose lëkët shpi. Që ka që jam të thënë? O, të bërësha ka o kri. Për të jetën ti me të mohoj, anive. Mirë. Jo mirë, mos më thëmë mirë. Kri, bërësha ka o kri. Edhe unë ato për që ta bërësha ka. Shaka bën sa përshirë që... Që përshë marrë i nëjë gjë tjetër të në vitu tani përpare? Po, ky, po të kishtë e seriosisht, kishtë e folë seriosisht, e ka në formë shakajet. Në shakaj e ka, se besoj mu që e lënë ty. Si tipi Angjelos se lënë. Ku është e që ha deli, ku është? Shife fli! Shife sh... Nuk në shqyqyr zote që nuk vuj nga oreksin. A që zote që nuk ngrujë? Jo, as kjo nuk vuan! Një dhe që që... Jo, jo! As kjo nuk vuan! Nuk vuan e një në oreksi, nuk vuan! Jo, jo! Më dhe si të më së shifë!
Ja po. Mos e shif, mos e shif. Ajo nuk ekziston. Ajo është thjesht një lodër. Po dal ti nga dritaja. Bëj shaka pak për më dok interesant se se kam po. Unë e ngrëna çifli për të punë edhe. E kam thjesht. Çifli nuk është bukë. Kjo do gjall, kjo na bën neve për inat. Kupton tash ti?